mendoj se Krishtlindja, më tepër se sa një fest, më tepër se sa një breth, më tepër se sa një mesazh, më tepër se sa një predikim, është një akt. Është një akt sublem ku pikërisht Ati vendosi të sjell një pjesë të tij për të sakrifikuar për shkak të gabimeve të njeriut. Një nga urimet e mia më të sinqerta për këtë sezon Krishtlindjesh do të ishte të ishim ne ndihma për shumë të tjerë. Të bëheshim ne festa për shumë të tjerë. Të bëheshim ne Bibla për ata të cilët nuk e kanë kur lexuar një Bibël apo kur nuk kanë ndërmend ta lexojnë një Bibël. Të bëhemi ne dora ndihmuese për ata të cilët kanë nevojë për ndihmë. Të bëhemi ne ushqimi për ata të cilët janë të uritur. Të bëhemi ne kënga për ata të cilët janë të mërzitur. Që do të thotë me fjalë të thjeshta, të jemi ne të krishterët e vërtet që shkojmë dhe tregojmë se Krishtlindja nuk është thjesht një fest e madhe ndërkombëtare apo një fest fetare, por është mesazhi se Perëndia e do botën dhe Perëndia do që të vetët të duan të tjerët pa asnjë lloj kushti, pa asnjë lloj dallimi. Ne i duam vëllezërit tanë, ne i duam motrat tona, ne duam edhe njerëzit të cilët janë të humbur, edhe botën. I duam dhe duam që ata të kuptojnë mesazhin e vërtet të Krishtlindjes. Teksa shkoni dhe festoni në familjet tuaja, mendoni që ka edhe familje të tjera të cilat nuk kanë se çfarë të hanë, se çfarë të pinë, se çfarë të veshin, se me çfarë të veshin fëmijët e tyre, se çfarë të hanë, jo thjesht në natën e Krishtlindjes, por në çdo ditë të jetës së tyre, të përditshmërisë së tyre. Është detyra jonë që të shkojmë dhe të gjendemi pranë. E në rast se doni që të kuptoni në të vërtetë Krishtlindje dhe të tjerët të kuptojnë Krishtlindje nëpërmjet jush, shkoni dhe bëuni ju Krishtlindja. Shkoni dhe ju bëuni festa për ta. Shkoni dhe ju bëuni bekimi për ta. Për ju Xhensil Shkëmbi nga Korça.